Lodhja mendore është një term që përdoret për të shpjeguar një gjendje të mungesës së energjisë, një ndjesi përgjumjeje, qenjen inaktive dhe të pamotivuar, e shoqëruar kjo me një dëshirë të madhe për të pushuar apo fjetur me orë të zgjatura. Në kohët e sotme, lodhja mendore po bëhet një fenomen i zakonshëm, i cili lidhet direkt me ritmet e shfrenuara të jetës, të cilës i nënshtrohemi pa dashje të gjithë. Ne e kalojmë pjesën më të madhe të ditës duke angazhuar trurin për të marrë vendime. Disa të lehta, disa më komplekse, disa jetike, madje përcaktuese për jetën tonë apo të fëmijëve tanë, por gjithmonë vendime në fund të fundit. Dhe marrja e këtyre vendimeve kërkon përqendrim, pra shumë energji mendore. Por çfarë ndodh kur nuk e kuptojmë se vendimet që duhet të marrim janë shumë, më shumë se ç'ne mund të përballojmë? Në këtë rast ne mbikarkojmë trurin dhe i shkaktojmë atij një lodhje psikologjike. Kjo lodhje mund të jetë në pjesën më të madhe të rasteve me shkaqe psikologjike, pra një mbikarkesë të cilës truri ynë nuk i reziston dot. Por nga ana tjetër, mund të jetë edhe një shenjë një çrregullimi fiziologjik të trupit, si për shembull, mos funksionim normal i zemrës, mos funksionim normal i veshkës, mos funksionim normal i tiroideve, anemi kronike, sëmundje malinje si leukemia, sëmundje neurologjike, mungesa e vitaminës B12 dhe hekurit, mungesa e disa elektroliteve si magnezi apo kaliumi. Në rastet kur një person paraqet një lodhje mendore të tej zgjatur, kryesisht më shumë se 4 muaj, duhet të realizohet konsulte detajuar dhe e zgjeruar me mjek internist, neurolog dhe psikiatër, pasi kjo lodhje të zgjatur mund të jetë shenjë njërës nga sëmundjet serioze që përmendëm më sipër. E rëndësishme është të njohim cilat janë shenjat klinike të lodhjes mendore pavarësisht natyrës së tyre, po përmendim disa më kryesore prej tyre. Rritje e frekuencës së zemrës, përgjumje e vazhdueshme, lodhje e kyçeve, dhimbje muskulare, dhimbje barku, diarre, urinim i shpeshtë, dhimbje koke, mungesë përqendrimi, çoroditje mendore, vështirësi në kujtesën afat shkurtër. Një këshill që duhet pasur parasysh, nëse pavarësisht përpjekjeve të bëra nga ju për të pushuar apo për të reduktuar stresin, lodhja mendore zgjat, atëherë mos hezitoni të kontaktoni menjëherë mjekun tuaj. Koha në këtë raste është e shenjtë.